Rikthehemi në ditar me më shumë detaje në lidhje me ngjarjen e regjistruar mëngjesin e sotëm kur vëllai ka vrarë të vëllanë e tij dhe më pas edhe veten. Me kolegun Jul Kasapi lidhemi në këto momente për të mësuar më shumë detaje. Jul, çfarë ke mundur të mësosh nga kjo ngjarje? Atëherë ngjarja ka ndodhur rreth orës 7:40 mëngjesit, atëherë kur policia ka marrë njoftim se në rrugën Gjon Belushi, në zonën e Freskut këtu në Tiranë, ka ndodhur një krim brenda familjes. Sipas dhënave të policisë, Vehap Cami ka shkuar për të pirë kafe në shtëpinë e vëllait të tij, i cili quhet Lulzim Cami, 68 vjeçar. Nuk dihen ende motivet deri më tani nga ana e policisë se pse ka ndodhur vrasja, por Vehap Cami, 63 vjeç, ka nxjerr pistoletën dhe ka qelluar vëllain e tij për vdekjen. Pas ka qelluar dhe veten dhe si pasojë ka humbur jetën. Paktën 4 ditë nga viti i ri, nga viti 2024, kemi dy viktima të krimit brenda familjes, ndërkohë që janë regjistruar dhe tre persona, regjistruar tre plagosje të tjera ku tre persona janë plagosur. Rikujtojmë edhe një herë që në nisje, që në ndrimin e viteve, një shtetas e huaj u plagos nga një plumë qorrë, më pas kemi pasur plagosje tjetër jo larg nga zona e Freskut në xhamin Xhura, por dhe një person tjetër në afërsi të kryeqytetit, në afërsi të piramidës, së qelluar me nxjarrje pistolet në pjesën e këmbës. Sa i përket motivet të kësaj ngjarje, fillimisht dyshohet se bëhet fjalë për çështje pronësie, megjithatë policia nuk ka dhënë detaje se cilat kanë qenë motivet që kanë shtyrë 63 vjeçarin Vehap Camit që qelloi për vdekje me pistolet ndaj vëllait të tij pas të qelloi veten. Kjo është ngjarja, vetëm pak minuta më parë ishte drejtori i përgjithshëm i policisë, por dhe prokurorët cilët kanë qenë në vendngjarje. Shtëpia ndodhet aty ku është dhe ambulanca, megjithatë ende nuk ka përfunduar me sa duket të gjitha veprimet hetimore ku policia vijon të jetë fare pranë zonës së krimit. Nuk jetonin bashkë, pra dy vëllezrit nuk jetonin bashkë, por ishin fëmijë me njëri tjetrin apo Nuk mund të them nëse ishin fëqinj apo jo, megjithatë ajo që dihet, ajo që ka thënë policia është se 63 vjeçari ka mbërritur që në orët e para të mëngjesit në shtëpinë e vëllait të tij, dyshohet se do të bisedonin për çështje pronësie, janë të dy nga zona e Bulqizës, ndoshta për çështje pronësie në këtë zonë, me sa duket një sherr ose një debat i cili ka nisur mes tyre ka çuar që vëllai që ka mbërritur me pistolet në shtëpinë e vëllait ta qelloi atë për vdekje dhe më pas i marr vetes së tij jetë. Ka patur familjarë të tjerë në shtëpi në momentin e ngjarjes, Jula, apo kjo është gjithçka që dihet deri në këtë moment se e shoh të gjithë zonën të rrethuar në fakt dhe policinë që mundohet që mediat i mbajë edhe larg? Ka pasur edhe familjarë të tjerë, megjithatë të paktën nga ajo që kemi mësuar është se të dy vëllezërit kanë qenë të veçuar teksa bisedonin dhe duke pirë kafe, me sa duket debati që ka nisur mes tyre ka përfunduar në mënyrë tragjike dhe thjesht ideja që Vehap Cami ka shkuar i armatosur në shtëpinë e vëllait të tij, me sa duket kanë pasur mosmarrveshje mes tyre çka ka përfunduar në këtë ngjarje tragjike. Besoj, ndoshta edhe për hir të moshës, por jo automatikisht mund të jetë vërtet, asnjë prej të dyve nuk ka patur precedent më parëshëm, pra nuk ka qenë i njohur apo i sketuar nga policia, apo jo? Jo, nuk kanë pasur precedent më parëshëm penal, me sa duket kjo ngjarje ndoshta ka qenë e paralajmëruar, ndoshta ka pasur debate të vazhdueshme mes tyre, çka ka bërë që 63 vjeçarit shkoi i armatosur në shtëpinë e vëllait të tij, ndoshta për të sqaruar të paktën atë që flitet sa i përket çështjes së pronësisë në zonën e Bulqizës, megjithatë kjo mbetet për të konfirmuar në orët mbim nga policia e shtetit. Dakor, faleminderit Jul. Do të çojmë nëse çështjet e pronësisë janë shkaki i këtij krimi të rënd brenda familjes, nëse do të mësosh të tjera detaje do të rilidhemi.